Inderum, zotë doktor, unë jam Ervin Gjini, jam antar i kryesisë të degës Shkoder. Kërkoj nga ju edhe një herë kthim tek vlerat. Besoj që ne e dim mirë se çfarë është konservatorizmi. Ato që nuk e dini janë leadershipi. Absolutisht. Përfaqësuesit e Partisë Demokratike sot nuk janë fryma konservatore. Përfaqësuesit që ka sot Partia Demokratike në parlament nuk bajnë pjesë as tek statuti i miratum nga Zoti Basha. Sot ju po e shihni mungesën e përfaqësuesve tonë. Besoj që kjo humje nuk ishte humje e Partisë Demokratike, ishte humje e listës Basha numër 2. Kështu që kthimi tek primaret ju përgëzoj dhe shpresoj që ta vëni në jetë. Po. Atëherë zoti Berisha. Problemi kryesor i të gjitha të këqijave, edhe aktuale, janë krimet e komunizmit. Në Shqipëri njerëzit e kanë problem ta zbatojnë ligjin sepse nuk kena ligje. Unë them që idet dhe energjitë e doktor Berishës na ngjallin shpresë që të dalim nga gjumi liturgjik, të largohemi nga familja e zvaranikve që rrinë në priulla që shumë ta në gjumë. Zoti Berisha, unë fakt jam antarësum Partinë Demokratike në 2015-ën dhe në vërtet vetëm sot po kuptoj që do me thanë me kemë pjesë e Partisë Demokratike. Pjesë e demokratëve të vërtet. Fatkeqësisht, partia jonë sot gjenet në ta ditë që zduhet ishte. Modeli që shpikën këto 8 vjetë është servili tipik. A i qëlpin, ban karrierë. A i që di me bëjë loxhe, është mirë. Ku janë qendrestartë? Ku janë ato njerëz që rreshtohen në çdo betejë? Ku janë ato njerëz që nuk pyesin për terrorin e pushtetit të Tiranës? Ku janë ata që me zemrën e tyre i dhanë aq shumë Partisë Demokratike ndër vite? Kur ka marrë vesh atë natë se ka thënë nuk je në Parti Demokratike, kam kjo si me kanë fëmi. Ai, jam një nërë atë demokratë që alo që i shtesh 8 vjetë kam flamurin e Partisë Demokratike e përbalë me komunisa. Pra ndhej, Zoti Berisha, një kuvendin komtar edhe të aprovojnë në Luqëzim Basha rrinë partijë, atjenë se një Partisë Demokratike.